الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. فلندريم دتر لفدي تتاكوين الله تذو الجلال إلو تمضى إبرجره من مدرستي أشت إفتهم ذي فتشانت الله ذو الجلال نكزت يتر پروشتي أتي كوف شم فال پرشندت يدى شم سلام پر تداشرين تي پر تزجذرين تي për të dërguarin e ti, rahmeten lil alemin, mshirë për mbarë botrat në derin kiamet, kusht tjetër pas Muhammedit alehi salatu e selam, i cili erdhi për mësime, erdhi për t'i këshilu njerëzin, erdhi për t'i udhëzu njerëzin, erdhi për t'i bashku njerëzin, dhe erdhi për t'i pajtu ata. Për këtë arsye, shëmbulltyra dhe yrneku dhe modeli mëj mirë, mëj qëllumë, i të gjitha kohërave pa dyshim është Muhammedi ynë alehi salatu wa tammu teslim. Vëllezër të dashur, xhamatli shumë të respektuar, ne muslimant jemi të porositun prej Allahut, jemi të thirrun prej Muhammedit alehi salatu wa selam, që të keqen me këthy më të mirë dhe të mirën me këthy me më të mirë, të keqen me këthy më të mirë, kurse të mirën me këthy me ma të mirë, të keqen vlozën të dashur, le sepse aja nuk mundët mu bo në ryshe përvec se e keqen. Aj që e len për hirtë Allahut, aj që e len Allahut, aj që e kërkan dimen e Allahut, aj është burë, aj që falë, aj që pajton, aj që për afron, aj që e falë vlëzërve të ti, aj që e aletësën problemet njerëzëve të ti, aj është një njeri shumë i qmuën shumë të zëti, shumë i besuën shumë të zëti, aj do tjetë nesër në pranin e Muhammed Dalej Seratu Selam, aj do tjetë nesër në pranin e krejt njerëzëve të mirë, sepse e kanë djekë rrugën e pejgamberis, aj që të mirën e këthen me matë mirë, aj do tjetë i privilegjuar i Allahut në dynja dhe në akheret. Sa shumë ishte interesant, njeri pej sahabëve, pejgamberit tonë alejhi salatu wassalam ka pas emrin Muavija. Muavija ka qeni djali i ri, djali e Ebu Sufjanit, kushëri i par i Muhammedit alejhi salatu wassalam. Ai ka qeni njeri prej njerëzve që ka shkruar dhe Kur'anin, që do tëtë ka qeni i deleguar, i përzgjedhur, i Muhammedit alejhi salatu wassalam, për ta shkru, do të thot, ajetet kuranore, kur i kanë zbrit Muhammedit alejhi salatu wassalam. A i thot, në kohën e ignorancës, sa e shumë mushrikin, sa e shumë pabesimtar, i dhujtar, thot, na thot, u takonë me shoqëni, shokët, disa për i tyne në kanë sha, në kanë nënqmu, në kanë nënvlerësu, kur kënena ndëgjeshu Muhammedin alejhi salatu wassalam, të thonë, të mirën, të keqen, këtheme ma të mirë, e të mirën halo me ma të mirë, tha edhe pse halos kishën fillu me besu, edhe me konë besimtar të ti, fjallët e ti nga bënin dobi, pse se ata pikrisht me ata njerës të cilët u sillin keq me neve, unë e fillaja të sillna mirë me ta, ata më sillin keq, unë u sillësha mirë, ata me nënqmonin, unë e inderojsha, ata me nënvlerësonin, unë e jafrojsha, ata u mundonin të thurnin kurthe, unë e ndihmoja për t'i kryin të një obligim që ka një njeri në jetën e përditshmërisë, kur pa një pa dy, po të njëjtit që u sillnin keq me mu, fillonin ta përmisonin silljen edhe u bënin më matë mirë me silje se sa une që isha. E ku ishte efekti që ata u përmisuan? Silja jem, fjala e mirë, për shëndetja, për afrimi, sa që më boni dobi e pastaj kure pranova islamin edhe u bona musliman, isha tha duke e
ndëgju fjallën e Allahut prej kujna, prej gojës Muhammed a.s. i cili tha Allahu e me armikun tën, me hasmin tën, silu mirë, se nështë sjellja e mirë, hasmin tën të bon mikun më të mirë. Nështë sjellja e mirë, hasmin tën të bon me më të mirë. Atje vllazërin, historinë e islamit ka ndodhë një mrekulli, që në botë nuk ka ndodhë, aja ka ndodhë veç njëherë. A din qëla mrekullia, ka ndodhë në kohën e Shejhul Islam Ibn Tejmis, kur është sulmu tokat e muslimanve prej tatarve, ma dje pleste tun edhe në ato kongat e kreshnikve, e kam përmen emnin tatar, tatar e mordvesh, një perandori gjigonte, farose, zulumqare, sa që ku kanë kalu ata, do të thotë nuk kanë lënë gjallës e mita muslimana po krijes njeri e që se kanë mytë, e që se kanë shkatru, gjithë shka zullum kanë bon. Edhe ka thonë Shejhul Islam Ibn Tejmije, na nuk kena mundësi me rezistu kësoj fuqije, gjigonte. Hajde qka me bon, dojna mu silë mirë me ta. Dojna me lutë Zotin për udhëzimin e tyre. Sa që vëllëzër të dashur nuk ka shku gatë, komplet ata njerë që kanë orë këta me i sundu, ju në bon musliman. Ju në bom musliman, edhe komplet atë arsenal që e kanë posedu ata, e kanë shfrytzu pastaj për të mirën e njerëzis në emër të dinit islam. Që do të thotë vëllazër të dashur, sjellja e mirë, thotë Muhamedi alayhi salatu wassalam, ai cili dën nesër në ditë kiametit, me konë ofër meje pranë Zotit, ofër meje pranë Zotit, në hijen, e arshët zëtët, në hijen e zëtët, ati kofë shumë falë, Allahumma mundësoft, jara bel alemin, thëtë e vetëmja mundësi, me siguru këtë ullëse, dhe të vetë me siguru këtë ullëse, e keni po vlaznia të kampionet botënore, evropiane, qëfar do ligë, ma di qëfar do organizimi, di qka më prestigjës, që organizojnë njerëzit e posun, bavaki kariken, ma ofër për me po në gjarjen, shkojnë e rezervojnë nështë ta me vite, e rezervoj me vite. Muhammed a.s. ty pëtë thëtë, se cilit për neve për në drejtuhet, a dëni me konë, me siguru ullësen, pranë meje, që me konë në hien e arshët zëtit, po, ja, Resul Allah, po, dojmë. Cila është aja? Aja është lozën sjellja e mirë. Sjellu mirë se, a e din që sjellja e mirë është ibadet. Allah e dënë. Dhul Gjelal, Allahu nuk e dënë fjallin e keqe, Allahu nuk e dënë të shomen, Allahu Dhul Gjelal nuk e dënë fjallorin e keqe, qërë vlazën të dashur sët një pjesë e modhe shqiptaris, është duke për ly gjuhën e vetë, nuk i ka hi e shqiptarit me sha, nuk i ka hi e shqiptarit me sha nonën e vlaut vetë, shokut vetë, sepse nona e shokut, nona e vlaut, aja është do duhej me konë si kur nona jute, thotë për i gamberi në Alej Saratu Selam, aja në vetë, respektivisht, thot e ka në nëshmu sojën e vetë, lëjën e vetë. Vlazët e dashur, na i kemi pas do burat mëdhej shqiptaria jun, në katër onë ku ka frimu shqip, e është full shqip, sa që, të dashur të mi, unë e posedoj informacione prej plegjve të në të bekum, disa gjallë e disa për Ahmet që e mbo, sa që në ushtrit ish Jugoslave nuk ka kudzu shkohu me sho shqiptarin, nuk ka kudzu komsi tjera me sho nonën e shqiptaris, me sho zëtën Rabbul Aleminin, e tëk, e dil, e buk, e hon, sepsa to ka kris kiameti. Sa që e prërët e tyne ju kam po me dije e sho e shqiptarin, vëj lun leke, do të thëtë, ku për ty që ako me gjithë, ku për ty që ako me gjithë. Kështu vlazën ka qenë e ngulit në, jo vetëm tek njerëzit tonë, për ka qenë e ngulit në kuken, e se cilit këshi, slavë që i kemi posedu, e pasaj me ta kemi jetu, inshallah, kure e ku, nuk komu përserit, jara bële alimin, edhe të dashu të mi e kanë ditë, se shqiptari posedon disa vlera, disa sielje të mira, sa që nuk bënë asë një rëthon, sieljen që ata e kanë, pjesë të kulturës të une, pjesë të përdishmërisë të une, do duhej me i gëdhënd fjallë edhe me i zedh fjallë kur full me shqiptarin. Po ta është të dashët e mi, po ku jenë nipat edhe stërnipat e mesat e stërmbesat, pa të une burrave, ku jenë? A jenë të e mbojt rrugtimin dhe atë vitën ndërshmërisë edhe të respektit dhe të moralit e të namuzit? Jo, vlazën, me kësë ardhe, pa e thamë jo.
Kjo është një vërejtje serioze për gjithë vëllezërit tonë dhe motrat tona, për gjithë shqiptarët dhe shqiptarët, për gjithë besimtarët dhe besimtarët, madje qofshin e tjera besimeve, vetë se i takojnë popullit tonë, nëse ekziston një veprim i keq dhe një urrejtje e keqe, ajo e dëmton seriozisht imazhin e popullit tonë. Prandaj ne të dashurit e mi duhet me pas shumë kujdes. Sidomos na që jemi më të udhëzuar e më të përafruar ka Zoti, e të përmend emrin e Zotit, e të dërguar salavate për Muhamedit alayhi salatu selam, duhet me pas kujdes në fjalorët tona, në bisedat tona, sepse ne posedojmë një mundësi që të tjerët nuk e kanë. Cila është ajo mundësi të dashurit e mi? Ajo është e veçantë, ajo është një, ajo është ibadeti dhe adhurimi jon për Zotin xhalla xhelaluhu. Sepse unë kur ty të përshëndeti, kur unë ty ta servoj një fjali të mirë, kur unë ty ta artikuloj një shprehje të dobishme, kur unë ty të përshëndeti qoftë me selam, madje edhe një vërejtje tjetër serioze për neve xhamatlit, për neve besimtarët, na është pak në nivë pak më të ngushtë, po flas, është se kur t'japum selam, mos ta kputu, mos ta gjymtojm selamin. Selam aleikum pik. Jo bre, jo ve selam aleikum. Po zgjate. Kompletu, plëtsu, ka thonë pejgamberi thuj, selamu aleikum, wa rahmetullahi, wa berekatuhu. Qure, selam është paqeja dhe siguria Zotit, qoftë mbi ju, po i këna i këna harru dhe dy sene tjera, rahmeti, rahmetuhu, wa berekatuhu, rahmetullahi, wa berekatuhu, rahmeti Allahut dhe bereqeti ti, sa që një prej djetarve ka thonë, pse për na mungon si e leja mirë me zveti, sepse na kemi harru mu përshëndet me zveti, me rahmetin e Zotit, wa berekatuhu dhe bereqetin e Zotit, për këtë arsye s'po ka bereqet as koha jun, s'po kanë bereqet as ushqimet tona, s'po kanë bereqet as miqasitë tona, edhe ka humbë mshira, sepse na kemi harru me përshëndet njëri tjetrin, do të thot me rahmetin e Zotit. Shqyqati, unë e ty kur dhonë selam, o vloj, dashtun, me këtë selam, unë e lutna për ty. Unë nuk e nënvlerësaj vetën time, po e mbi vlerësaj. Nëse se dikush në emën të shqiptarie të imaginuar, se së mundet ajë tjetëri me koma shqiptarë, se unë përshëndetna me selam, ose përshëndetna me merhabase, këtu nuk janë shprehje turke, këtu janë shprehje të Zotit në gjuhën arabe, të cilën Allahu i ka kërku besimtarë të vetë, të njifën me zvetit, gjitha nacionalitetet, unë janë shqiptarë, ajë tjetëri turk, ajë tjetëri arab, ajë tjetëri gjerman, ajë tjetëri kinez, amerikan, ku ta di unë qëfar nacionaliteti ka, kur përshëndetemi me selam, kur japëm merhaba, atër e dim se na jemi musliman, posedojmi një besim të pastër në Zotin, e kemi një pejgamber, e kemi një kible, e kemi një njësim të kohës në Ramazan, e kemi një dashni për të arrit knatësin e Zotit në gjenet, insha Allahu dhul gjelal, e të gjitha këtojnë mjetë identifikuse për të dalu për i të tjetërit. Mirë po pse ne dalomi për i të tjerëve, të dashmi të mi, në të njëjtën kona lutëmi për njëri tjetërin. A ko ma mirë se ti kur më përshëndetësh mu me selam, ti lutësh për mu mëre, pa edhe në që qaj e lutja jote, është jo vetëm për mu, po për këtë për atë që unë e posedoj, po dhune për ty, për këtë atë që ti e posedon, kështu që edhe përshëndetemi, edhe lutemi, edhe i lutemi Zotit zbashku, e pastaj me automatizëm, i modhi Zot, ka kriju një melek, i cili me automatizëm vjen, kur unë e lutna për ty, qoftë e njëve lutjen, apo nuk e ndëgjove, nuk është më rëndësi, vjen edhe a i thot, o Zot, edhe këti cili po lutët për vllahun e vetë, mundësëja. Për këtë arsye ka pas prej sahabive, kanë thonë, unë e ka thonë derin 300 shuk lutëna për ta me emna, me automatizum i rezervoj për veti 300 lutje, se njeri për veti lutët një herë ose dy, pritën, mu lutë 300 herë, ose zëtë falëm, 300 herë mja njësë, po, kur të njësë për filonin, e kam shok, e kam mik, e kam vloj, e kam jaran, e kam dës, ja njësë, dëng, të gjitha këto lutje kanë me të këthy bomerang, për kuptimin pozitiv, për e tam, për ty, sepse në gjdo lutje që ti u lutë për vlohën tonë, për mikun tonë, për shokun tonë, për kolegun tonë, me automatizëm, Allahu dhul gjelal
do ti drejtoj edhe për ty. Edhe ti do të bëhesh hisetar në emën të Allahut i atyre lutje dhe atyre sevapeve. Mirësia e madhe është të jesh musliman besimtar në rrugën e ti. Prandaj i lutemi Zotit qysh na udhëzoj Allahu edhe na mundsoj që jemi pej bab e prej nonë musliman, pej gjysh e prej gjyshe muslimane, do të thotë që 700 vjet të troje parafërsisht ofër 700 vjet të troje si shqiptar tu e shqiptu shahadetin, na mundsoft Allahu të jemi edhe banor të xhenetit për disa pe lypum. A për të qenë musliman, Allahu na ka bën musliman. Na nuk kemi ditë, nuk e kemi njoft këtë islam, po mos na udhëzon të Allahu, do të ishim të devijuar, do të ishim sikur se të tjerët, por Allahu ka dashur të jemi prej prindrëve musliman dhe jemi ja ku jemi musliman. Elhamdulillah, që me këtë islam kemi mbrojtë edhe shqiptari, gjuhë, kulturë, traditë. Mirë, po të dashurit e mi, tash po tham unë përderisa na udhëzova Allah, patu lut na ty. O i madhi Zot, mundsona ja Rabbel Alamin të jemi banor të xhenetit përderisa po të lutem dhe po përgjerohemi para madhrisë tënde e cila nuk njeh kufi. Thuni amin vllazën, en Allahu na mundsoft, ai ka mundsi prandaj i përgjerohemi dhe i përkushtohemi rrugës së tij. Faleminderit për vëmendje, lut Zotin të na fal, të na udhëzoj, të na bashkoj, të ruaj këtë vend prej çdo të keqe që ka mundsi të kurdiset si mungesë e angazhimit, si munges e vetdisimit që me plët kuptimin e fjales me këtë ardhje, ato janë prezente në mesë tona, Allahu të na ruaj, të na mbroj për çdo të keqe të mundshme që kur diset si rezultat i mos përgjëtsis ton, si rezultat i mëkateve tona, si rezultat i mendjeletësive tona, Allahu të na falë edhe të na mbroj për çdo të keqe të mundshme që vjen si rezultat i çdo gjinohi eventual, Allahu na falë e na mbroft, a i ka mundësi, i lutë dhe i përgjëro rohmi madhrisë së tij. Faleminderit vëmendje, lutuni vllazën dhe kërkoni ndihmën dhe stabilitetin prej tij. Allahu është i vetëm dhe ai është më merituar për t'u falendëruar. Elhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala khairi khalqillah nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. Vllazën thot Zotin Kur'an, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni, ju jeni më të lartët nëse jeni besimtar. Allahu na mëson të jemi besimtar të vërtet, e qofshit faqe bardh, e përgatitemi me fal forcën e xhumas.